Ndërruar shikuesve dhe motra, selam aleikum. Mirë se takojmë për sëri në netët e ndryshimit. Në këtë muaj Ramazani, në këtë mundësi të madhe ndryshimi dhe përmirësimi. Do të fokusohemi sot tek pyetjet. Pyet, por jo shumë. Kjo është tema e sotme. Dhe do të jemi me Hoxhën e nderuar, Hoxh Rashid Zulfiu. Hoxh, selam aleikum dhe mirë se vini. Aleikum selam, faleminderit. Hoxh, natyra e njerëzit është vazhdimisht kurioze. Pyet do të di sa më tepër, kërkon informacione. Ndërkohë, cili është motivi kryesor që njerëzit në përgjithësi pyesin? Falëndrimit të takojnë Allahut, paqja dhe bekimet qofshin mbi pejgamberin e tij. Thot Allahu xhalla te ala në librin e tij Fisnik, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamun shay'an. Allahu është ai i cili ju nxori nga barçet e nënave tuaja, që ju nuk dini asgjë. Kjo është esenca jon, fillimi ynë. Kjo është ai komponenti që ekziston në qenien njerëzore, pra mos dija. Kjo është fillimi. Dhe ne i shohemi këtë më njëherë me ardhin e fëmijut, pra foshës në këtë botë, jo rastisht kanë përmend dietarët, kanë thënë se njeriu e fillimi i tij është çfarë ti ofrohet atij ai merr, ndërsa fundi i tij është gjitha ato gjëra i lën. Pra një kurreshtje e cila është ndoshta e heshtur që nuk din ta shpreh, por çfarë ti ofrohet pra foshnjës, ai do të afron afër vetës për të mësuar çfarë është ajo. Nga një herë, ndoshta mundot me qenë e dëmshme për atë, por ja që kjo kurreshtje ekziston. Me kalimin e kohës, pra, kjo kurreshtje ngjallet dhe pastaj nëpërmes gjuhës, pra, shprehet dhe pyet fëmiu. Dhe këtu pikërisht fillon ai fillimi i mbar ose i mbrapsht. Të fillon, si të themi, ajo që më vonë, do shta neve, do të në len dhe në len shpesher pasojat. Pra, prind janë ata të cilët do të orientojnë këtë fëmi, pra, do të amësojnë mënyrën e të pyturit, kohën e duhur, gjitha këto, apo do t'jenë ata të cilët këtë kureshe do të ambysin, duke thënë, si themi ne, shuj, mos pët, shumë po pyt dhe kështu më ratë. Pra, të pyturit është një nevoj njërzore që fillon një proces qysh nga fillimi i ardhes tonë në këtë botë dhe nuk mbaron kur. Është edhe parim kuranor, është rregull kuranor ose inkurajim kuranor, fes'elu ehli dhikri in kuntum la ta'lemun. Pyetni ata që din, në qoftë se ju nuk dini. Pra është një inkurajim që ne në moment kur gjendemi përballë situatave, ne duhet të pyetim ata. Por shtrohet edhe një përgjegjësi tjetër që njeriu jo vetëm që pyet, por njeriu edhe do të pyetet një ditë, si që është arën hadithin e profetit Muhammed, që njeriu në ditën e gjykimit nuk do të leviz prej vendit, pra këmba e ti nuk do të leviz, dhe i resa të pyetet për katër gjërat të cilat i ka përmend profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Pra, e kuptuam që gjithë se cili dëshiron të di, po ka dikush i cili prej turpit heziton të pyes. Është normale që dikush të ketë turp? Turpi është stolia e njeriut, e besimtarit, është pjesë, por jo aty ku nuk duhet të kemi turp. Pra turpi ka vendin e vetë, ka momentin kur duhet ne pra këtë stoli ta shfaqim, ndërsa janë disa momente si në rastin kur ne kemi nevojë, atëherë ai nuk duhet të ekzistojë, sidomos kur është pyetje për çështje shumë e rëndësishme që ka të bëjë me të ardhmen tonë, me karrierën e njerëzit, por edhe me të ardhmen e botës tjetër, pra, njeriu nuk duhet të ketë turp. Pra, kanë thënë dietarët se janë dy soi njerëzish të cilët nuk mësojnë në këtë botë, nuk përparojnë, nuk ecin, ata janë atyre që i vije turp për të pyetur, dhe është pjesa tjetër mendje mdhënje të cilët për shkak mendje masisë tyre ata nuk pyesin. Ne kemi shumë raste në kohën e profetit Muhammed, ose themi më mirë këto shifet e një promovimi islamit që pejgamberi hapi pra dyrë që të kenë të gjithë mundësi për të pyetur, si rasti Ummu Seleme kur erdhi dhe i tha i dërguar i Zotit, Allahut nuk i vjet turp. Andaj, qëfar të bëj gruaja në kohën kur ajo nëse e jakullon pra në ëndra du të pastrohet apo jo? Ishte një pytje për mendjen tonë, për logikën tonë që ishte shumë diçka intimitet, por ja që Allahut nuk i vjet turp dhe këtë problematik pra duhet të adimi ne, o i dërgumi Zotit, pra çfarë duhet të bëj? Pra pejgamberi Muhammed nuk e qortoi, as nuk i tha pse po a nuk të vjet turp si shtron si pyetje të tilla, por ishte shumë diçka normale që të parashtroheshin edhe këto pyetje
Dhe jo veç kaq, por profeti la edhe një ditë të veçantë kur gratë kishin mundësi për ta pyetur atë, qoftë edhe çështjet shumë që kanë janë të ndihshme, ndoshta nga një herë për po thon me për shoqërinë tonë ose për neve që kemi tabu disa tema ose disa terme për cilët duhet t'i dim, por i kemi tabu, ndoshta në publik nuk i përdorim, por ndoshta në ato ambientet që në më të kufizume ato përdorim ndërsa në publik, e që duhet t'i di njerëzit, kemi ndoshta edhe ne si hoxhallar vet kemi problem t'i shpjegojmë në mas për shkak komplekseve, për shkak paragjykime që mund dikush t'i krijojë, dhe duhet shumë të jemi të kujdesshëm në to. Përndryshe, turp aty ku duhet të pyesim dhe kemi nevojë, nuk duhet të ketë besimtare. Ndërkohë, pyetjet janë, po themi, motivi kryesor që përhapet informacioni, përhapet dia, përhapen kuptimet dhe keqkuptimet. Dhe besoj është një temë që dietar dhe hoxhallar keni bërë një kategorizim si ndahen pyetjet, si kategorizohen ato. Çdo herë ai që është në pozicionin që pyetet, duhet ta di pra përballë pyetësin i cili e ka, duhet ta di dhe të vrej, të kenë, them kështu, të kenë një art për ta vlerësuar pyetjen e atij që pyet. Pra, kategoria e parë e pyetjeve janë ato pyetje që bën me tendencë, që personi në fjalë nuk ka për qëllim për të marrë prej te një përgjigje adekuate ose një përgjigje akademike të bazuar në fakte dhe në argumente, qofshin nga Kurani, nga hadithet profetike apo thënjet e dietare, por ka një tendencë që të krijon një nganjëherë një rrëmujt, ta tërheq opinionin nga ai kështu më radh, edhe këto pyetje nuk duhet shumë të harxhojmë kohë, por do të jepet përgjigje mbaz pyetjes të cilën ai e ka bë. Dhe është pjesa tjetër, pra që pyetja bëhet për të mësuar dhe personi i cili pyetet në këtë rast shtohet përgjegjësia e tij dhe duhet t'i jepet përgjigje atë sa ka nevojë dhe mundësit rrethanat për cilën gjendet personi pra në fjalë. Këto janë dy llojet përgjigjeve, ata që kanë një tendencë që nuk ka nevojë për të sjell fakte, dhe pyetje tjera që të cilat kanë qëllime emësimit, kanë qëllimin e një halli derti për ta zgjidhur. Për këto duhet të sjell, po them gjithherë, duke parë situatën dhe momentin edhe personin në fjalë për cilën ne e kemi përballë. Ndërkohë, a mund të na rendisni disa prej dobive më themelore që njerëzit përfitojnë nga pyetjet që bëjnë? Zoti jo rastisht e ka sjell një rrëfim të bukur në Kur'an, ajo është ngjarja Musaut alayhiselam. Një pejgamber i Zotit, po flasim pa për pejgamberin e Zotit, ai që komunikoi me Zotin drejt për së drejti, dhe pikërisht për këtë rrëfim, pra thot Katadeja, Allahu e mëshirov, thot se pasi Musaut alayhiselam pat nevojë për ta pyetur Hidrin, dhe jo veç kaq, për ta parashtruar atij një kërkesë, të lutë më merë që unë të mësoj nga dia jote që t'u ka dhuruar ty. Shikoj dhe thot, pozicionet janë shumë të larta. Është po folin për një pengamber, ullul azmi përzgjedhur pastaj, me një, po them, që ka debat mes neve se Hidria ka qenë pengambera jo. Mi gjithat, Musa a.s. nuk hezitoj dhe e pyeti Hidrin dhe kërkoj nga aj që ta shëshrojt një të në kohë dhe të merë dobi pra nga dituria që kishte. Nuk ka dyshim se një ndër metodat kryesore për të arrit dije është edhe pyetjet që ne e parashtromi, dhe ato janë të shumta. Njeriu largon ignorancën nga vetja e tij përmes dijes, pastaj mëson për Zotin, mëson për pejgamberin e tij, mëson për fenë e tij, mëson për çdo dobi që i nevojitet ati për trupin, për shëndetin, bën një avancim personal njeriu me pyetjet shumëta, pastaj pyetjet të cilat njeriu ka nevoj për to në gjallin edhe kreativitet njëtën e ti, në profesionin e ti, sjell urtësi tek njeriu, pra kur një pyesim njerëz të mençur, njerëzit e urtë, nuk ka dyshim se këto na sjellin urtësi dhe ne përfitomi nga ato urtësi dhe e shumë dobi të cilat njeriu nuk mund të ikë, pra nuk mund të izolohet, po thamë nëse mundim të aqumi nga kjo bote që quhet pyetje në këtë jetë. Aja kurreshtja që përmendëm fillim, ajo gjithherë është gjallë dhe ne nuk duhet të mbyesim, por vetëm duhet të kanalizohemi dhe të orientohemi, të dim pra etikën, kohën e duar, personin, kë e kemi për para dhe kështu më radhë. E dikush hoç këtë kurreshtjen e ka aq të madhe dhe aq të vazhdueshme gjatë gjithë jetës sa pyet për çdo gjë.
pyet për gjëra që i interesojnë, por edhe për gjëra që nuk i interesojnë. Cili është rreziku i atij personi i cili pyet vazhdimisht, pyet thash për gjëra që ndoshta edhe nuk i përkasin. Ne thamë edhe në fillim sepse nizja ka qenë e gabuar, ndoshta kjo kurresh është vra qysh nga prindët e tij. Pastaj me kalimin e kohës atë çfarë nuk ka mujt të arrin qysh në fillim, kë mundohet tash ta ushqejë çat kurreshin e tij. Nganjëherë është krijuar një koncept tek personi vet në fjalë, për shkak pa aftësive të tij, njeriu nganjëherë nëpërmes pyetjeve të shumta mundohet me kthy opinionin ka, sidomos në vende ku aty nuk i jepet mundësia ndoshta për të folur, pra, për të shprehur çfarë e ka, edhe kështu me radhën, mendoj se kjo është diçka që është nis më herët, dhe është gabim, pra, sepse pyetjet ashtu siç janë të kërkuara në jetën tonë, kanë edhe një rrezik të madh të cilat shohin dhe pikërisht një ndër gjërat për cilën pejgamberi alayhi salatu sallam ende pa u ndar nga kjo jetë, ai na këshilloi neve pikërisht për këtë problematikë. Në shumë hadithet e ti, sidomos në hadithin kur tha, më lenni ju mua atëherë kur unë ju lejuve, sepse shumica e popujve janë shkatruar për shkak pyetjeve të shumta që ata ja parashtronin pejgamberve të tyre, dhe pastaj çfarë ishte rezultati, dhe ato mësime ata nuk i praktikoni. Pastaj gjërat të cilët pejgamberi alayhi salatu sallam i urrente në jetën e tij ishin thashe themet dhe ishin pyetjet e shumta. Pastaj në hadithin tjetër kur i dërguami paqja dhe bekimet Allahu qofshin mbi të, tha Allahu ka hesht për disa gjëra si mëshirë për juve, jo nga harresa. Çfarë thot? Pastaj heshtni dhe jo për to. Pra, janë disa gjërat për cilat Zoti ka hesht nga mëshira për neve dhe anën tjetër Zoti nuk i ka bëu për shkak të harresës ti. Andaj të heshtim edhe ne. Por ja që njeriu nganjëherë po thon është aq kurreshtar gabimisht, pra, dhe parashtron pyetje për shembull siç ndodh hoxh pema në xhenet çfarë ka qenë, qeni që është përmend në surën Kef, çfarë ngjyre ka pas? Po çfarë sigur ti ta dish çfarë ngjyre ose çfarë pem, çfarë të bën dobi? Zoti ajo çfarë neve na jep mësime dhe kemi dobi, atë na dha si mëshirë për neve, pjesën tjetër heshti dhe ne mos të ngjallnim para atë si cilësi si cilësi e gabuar ose si cilësi e ndëshkuar nga Zoti, që Zoti e përmend tek popujt në Kur'an, është pikërisht tek Ben Israelit, që ata kishin një veti dhe i pyetnin shumë pejgamberët e tyre, dhe për shkak të kësaj cilësie ata psuan më vonë për shkak ndëshkimit që erdhi nga Zoti sepse i praktikuan librat e profetëve të tyre. Dhe them njeriu duhet të krijojë në personalitetin e tij ta di një peshoj me të cilat do të mat dhe do të pyet vetëm ato gjërat për cilën i bojnë dobi në këtë jetë edhe në botën tjetër, e të hesht për ato që nuk është i ngarkuar ose nuk i sjellin asnjë dobi në çon këtë jetë po në botën tjetër. A nuk vlen dhe nuk qëndron logjika që sa më shumë të pyesim për diçka, aq më shumë informohemi, aq më shumë mësime marrim për të? Nuk mendoj se prap shkomi tek ajo. Është e dijshme se shkalla e parë e diturisë është të pyeturit. Të pyetësh pra për të marrë dituri, por kjo duhet ta ketë një limit të caktuar, duhet të dim vendin, pra nëse jemi disa persona me një tubim, me një ndej, nuk je vetëm ajti që i ki të drejtë pyetësh, janë edhe disa tjerë, pra të lami edhe rendin dikujt tjetër. Pastaj të pyesim për temën për cilën po flitet. Dhe këtë e shohim një problematik, pra që është sidomos në emisionet live që janë në televizione, shpesh janë dëgjuesi nuk është në rrjedhat e emisionit për cilën tash musafir është duke bisedu. Ka qenë dikun jashtë dhe kyçet moment dhe merr telefonin dhe ta bëj një pyetje. Pra ajo çfarë po flitet deri në moment, deri për momentin, ajo çfarë është trajtu dhe pyetja jote janë diçka dy të kundërta që nuk i përkasin. Nganjëherë personi i thirrur nuk është për atë pyetje. Thot sikur themi kështu, ka pa një ëndër në mbrëmje, çohet tash ta pyet hoxhën për atë mbrëmje, po emisioni nuk është për komentimin e ëndrave, hoxha nuk është ai cili komenton ëndrat.
por ta dim vendin dhe kohën dhe mënyrën se si ti qasemi pyetjes. Nga njëherë ndoshta një shembull shumë praktik, ka dallim kur ne vimë në një vend ose kemi nevojë për dikush me na drejtu për një rrugë. Dhe sikur ta hapim ne drejtarën e veturës dhe thonë fal, a ke mundësi më tregu kaç kohët për këtë lagje? Personin në fjalë do të ninjë përgjegjësi, do të ndalë, do të tregoj. Por sikur ne ta hapim drejtarën dhe thonë hej, që është një vesë, ndoshta që ne ndonjëherë gabomi dhe e përdorim, ku është kjo? Ai mundet edhe mos më ninjë përgjegjësi. Dhe kjo ndodh shpesh herë dhe prapë që pyetën njerëz të dishëm, qoftë o xhallar ose të tjerët, hej, çka mendon ti kështu, kjo është gabim, por ne duhet ta dimi limitin e pyetjes, por edhe metodën ose mënyrën se si duhet ti pyesim njerëz të dishëm. Në këtë kuptim, disa këshilla nga ana juaj Hoxh mbi etikën e të pyetrit, mbi ndërtimin e diskutimit dhe pyetjeve do ishin me shumë vlerë. Nuk ka dyshim se në këtë gjatë kësa jetë, çdo gjë i ka normat e veta, rregullat e veta, gjitha sferat e jetës. Dhe shpesh herë ne këto norma ndoshta i ndromi, i dëshiromi që ti jemi prezente. Por kur vije ti praktikomi, ne jemi pra ata të parë që i shkelmi këto norma, po thëmë njëtën e përditshme. Islami erdhi për ti promovuar një muri me norma, etika, sjellës e që është pjesë e fejës tonë, pra në platformën e vetë, ofertën e vetë, Islami erdhë dhe me një grumbull etikash për në qashtet të caktume, sidomos edhe të këpyetja. Dhe pikërisht mësuesi i parë neve që na mësoi ishte profeti Muhammed alayhisallatu wasallam, sepse ai ishte nxënës i Gjibrilit. Gjibrili erdhi dhe e pyeti profetin çfarë mendon për Islamin, çfarë mendon për imanin dhe kështu me radhë. Dhe pikërisht ai me këtë dhe ja mësoi mënyrën se si i dërguimi i Zotit, pra ta pyet Gjibril alayhisalam. Dhe në shumë udhëtimet që kishte profeti Muhammed alayhisalatu wasallam me Gjibrilin, ai e pyete pra për çështje që i interesonin. Dhe ishte pra mësuesi nga qielli që kishte ardhur për ta mësuar mësuesin e njerëzimit, pastaj mësuesi i njerëzimit, paqja dhe bekimet e Zotit qof mbi të, u a dha njerëzimit një katalog me mënyrën dhe etikën se si duhet të di njeriu të pyes. Shokët e tij, sahabët kishin arrit një kulm të kulturës syre për ditë se si duhet dikush ta pyet dikë ose shpesh herë tek çështjet që ka të bëjë edhe me përgjigjen. A nuk ishte rastet shumë që dikush pyetej në mejlis me një vend të bim, pastaj ajo pyetje ecte dhe ecte vinte te personi i parë, sepse askush nuk ishte interesuar për të marrë përgjegjësinë për t'ju përgjigjë këtyre pyetjeve. E më shumë ishte e përgjegjësia edhe më e madhe ishte tek ta kur ishte në raport me pyetjen. Mu më ka shumë interesant të lirë një çështje. Si ka mundësi ky njeri kaq i madh i këtij umeti, flitet për Ebu Bekrin, njeriu i cili do të hyjë mas profetit Muhammed në xhennet. Gjithë ajo histori për që shkruaj për atë, sot a merr mendja se thënjet e tij janë shkruar nëse ne do t'i grumbullonin unë edhe ti tash? Logjika është që përderisa ai ka qenë vendimtar në atë çka u ndërtuar për Islamin, edhe pyetjet do të jenë vendimtare dhe të shumta. Patëm kjo është logjika. Po, tek thanjet e ti janë shumë pak nëse krasomi. Dhe thot, thanjet sepse ato janë dikun 4 fleta a 4 ose 8 faqe që i bijet. Gjitha thanjet e ti. Po du me arrit e ka ajo sepse ata kanë pyet pak, por puna e tyre edhe kanë fol pak, por pyetje thelpsore të cilat kanë pas të bëjnë dobi për ta, për shëshrien e kohës dhe për gjithë umetin deri në ditë kiametit. Ne, sepse ata kanë qenë të cilët kanë gjallë shpeshherë kurreshje dhe pyetje, për cilën e pyetën profetin Muhammed dhe ne sot përfitohemi për aty pyetjeve, por pyetje logjike, pyetje të cilat sjellin dobi dhe kjo është pikërisht ajo çfarë neve na duhet dhe na mëson feja e Zotit Islami, pra thot Ibn Qayimi rahimullah thot se njeriu kur ulet para njerëzve të ditur duhet pyet për të mësuar e jo për inat.
dikush kur pyet për shkak inatit që ka për atë person, për ta ulur, nënçmuar, ndoshta për ta ulur vlerën e tij me një pyetje të cilat nuk përshtaten në qoftë edhe shumë vend të izolum, e çfarë është nganjëherë kur dëgjohemi ndoshta pyetje që bëjnë njerëzit, po thëm nuk e di pse, vetë ai nuk e ka pyet vetëm pse e parashtroi këtë pyetje. Dhe vazhdoni Ibn Qayimi kur i sjell gjashtë shkallë të arritjes së diturisë, shkallën e parë ose më të lartën e vendos kur arrihet ajo mënyra, stili dhe ajo bukuria se si ne pyesim. Kjo është ajo e para, pastaj vijnë shkallë tjera të cilat i përmend ky dietar, Zoti e mëshiroft. Do ishte me interes hosh na shpjegoni diçka mbi mënyrën se si sahabët e pyesin pejgamberin alayhis salam, duke qenë se raporti i tyre ka qenë gjithmonë mes të pyeturit dhe atyre që pyesin dhe ishin të interesuar për ta mësuar fen, çfarë etike kishin dhe çfarë mënyrë të pyeturit kishin. Ajo çfarë e dallon këtë problematikë që jemi duke folur ne në kohën e sahabëve, sepse ata e dinin së pari kohën edhe momentin për të pyetur. Janë do thot shumë rëndësishme të dim kohën dhe momentin. Pra, i dërguami Zotit kishte caktuar kohë kur atyre i për momente dhe raste të pyetnin. Kjo ishte diçka që ishte publike, ishte e hapur për gjithë. Ai ishte koha pas namazit të sabat, kur e krynte i dërguami Zotit farzin e sabat, kthehej ka sahabët xhamati, krynte dhikrin, pra, dhe i për e hapte mundësin për të pyetur. Dhe zakonisht kjo kohë ishte e caktuar për ëndra, sepse i dërguami Zotit i komentonte ëndrat që njerëzit pra shihshin ato dhe vinin të dërguami Zotit pyetshin. Pra ishte një moment i caktuar dhe sahabët këtë moment e shfrytëzonin tasht kur është koha e tij. Unë nuk di që dikush ka ndodhur pastaj më vonë të vije me një kohë që nuk është e përshtatshme ta pyete dërguamin e Zotit, oj dërguami Zotit çfarë ti mendon për këtë ëndër, sepse ishte koha, ishte momenti kur ty ti i bëj mundësia dhe shkonin ata. Anën tjetër ishte koha pas namazit të akshamit, ajo çfarë kishte caktuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për të pyetur njerëzit për çështjet që atyre interesonin, por kishte edhe momente kur ato ishin shumë pyetje specifike, ishin raste kur sahabët ishin kurreshtar të shoqëronin pejgamberin e Zotit dhe ta shfrytëzonin çdo moment për të pyetur, por të ishin diçka më të veçantë. Por ajo që dihej pra momenti dhe dihej pra ajo forma ose stili i pyetjes që ata e kishin mësuar nga mësuesi i njerëzis, pra pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pyetjet e tyre ishin shumë të shkurta, të qarta, koncize për një çështje për cilën atyre interesonin dhe e merrnin pra nga i dërguami i Zotit, pastaj ata e kumtonin sepse ishin ata që e përcjellnin fjalët e dërguamit sallallahu alaihi wasallam. Të dim momentin, kohën, të dim pra pyetjen para se të pyesim, ne vetë ta kemi të qartë çfarë po dojna me pyet dhe të i përzgjedhim fjalët, pra fjalët për cilët do ta parashtrohemi ne musafirit, dhe ajo që është më rëndësi, ata e dinin se para vetes kishin një dërguam Zotit dhe ishin shumë të kujdesshëm ndaj ti, edhe ne shpesher, qoftë hoxhallar, qoftë njerëz dijes, shkencës, duhet ta dimi se para kujt jemi. Dhe s'paku tregomi një respekt nëpërmes pyetjes që ne u aparashtromi këtyre personave. Ndërkohë ka raste hoxh kur dikush pyet në funksion të një polemike, që përgjigjen e saj ta zhvilloi për të shtuar polemikat dhe debatet. Cila ishte këshilla juaj në këtë rast? Polemikat të cilat nuk sjellin dobi dhe debatet e kota shpeshherë, të cilat ngjallin urrëtie, ngjallin përçarje, ndasi, për këtë vetë Islami, feja e Zotit i qërtoi ashpër, vetë i dërguami sallallahu alaihi wasallam i këshillonte sahabët, por edhe neve që mos t'i qasemi këtyre debatet të cilat nuk do të sjellin dobi. Jënë disa njerëz, sot për fatë këtë, sidomos rjetët sociale, jënë ato të cilët disa njerëzve ja kanë dhonë këtë mundësi. Dhe për mes pytjeve, ta shumë pra një pytje që është në mëngjez, ende pa uzhu mirë, a i do të aparashtro një pytje, e cila ka një prapavi, pas të a i tërë ditë njerëzit do të hargjojnë ko, dhe do të mirën me pytjen e ti, do të gjallën debate,
ky debat, pra ky koment fshihet, vje tjetri, kështu më radhë, por ajo çfarë është nga ky vend, nga ky minber, ne këshillojmë gjithë persona të cilët mirën me këto çështje, qoftë ata të cilët ngjallin debate, por edhe ata që kyçin debat, sepse edhe këta nuk janë të papajshëm, këta e japin mundësisë pra këtij debati që të ketë jetë, ne këshillojmë që të jenë të kujdesshëm, sepse për gjithë ato shkronja të cilat ti shkruan, dhe për gjithë ato komente, gjithë ato fjalë, mos mendo se do t'ikësh një ditë, do t'jepsh llogari. Pa më parasysh, do thot njëtin pa marë parasysh qëllimin, ti do t'jepsh llogari dhe ti je ai cili do t'llogari të shpërto. Andaj duhet kemi kujdes dhe të mirëmi me ato të cilat na bojnë në jetën tonë dobi, sepse kjo jetë është shumë e shkurt për të marrë me gjërat kota, sidomos me ato që nuk na sillin asgjë, por vetëm na sillin dëme, e këto janë të pa numërta, do shta se cili për neve i dikto dhe pa i përme. Hoxh, jemi në minutat e fundit e emisionit dhe do donim një këshill për mbyllse, duke qenë se mediumet cilët njerëzit sot debatojnë, pyesin janë shumëta, janë xhamiat, janë universitetet, janë së fundmi dhe rrjetet sociale. 2-3 këshilla për mbledhse, për të gjithë ata që na dëgjojnë kur kanë plan të pyesin për diçka. Këshilla ime do të ishte se ne si musliman kemi përgjegjësi. Përgjegjësia, çdo kush i ka, është i përgjegjshëm dhe ka përgjegjësi për ne, tek ne shtohet edhe më shumë. Sidomos në këtë lamin, në këtë drejtim të çështjes të pyetjeve. Nëse ne dëshiromi të dukemi sa më mirë para të tjerëve, me rrethin ton, me njerëzit, atëherë të stolisemi me etikën se si ne duhet të pyesim. Kjo shumë shumë e rëndësi. Të dimë edhe një herë kohën kur ne duhet pra të pyesim, të dimë edhe mënyrën, shprehet, përzgjedhim, gjitha këto do të na bëjnë neve spari më të bukur. Para tjerëve në syrin e tjerëve do dalim shumë bukur dhe tirumi asaj çfarë sot po krijohet, ajo që nifet si krizë komunikimit dhe si pasojë pra këtë krizë po e krijojmë ne vetë si pasoj e mos njohjes dhe mos ekzistimit të kësaj etike kur ne pra po i qasëmi gjërat dhe po krijojmë kriza të panevojshme dhe nuk po ndërtojmë ura, por ne po i shkatërrojmë këto ura në përmes këtyre pyetjeve. Andaj, se cilë le të kenë përgjegjësi, le të mësohet se si të pyesin dhe mos vi dikush të na thot neve në ditë se jo nuk dini as si të bëni pyetje. Së cili për neve dhe thotë sepse ne shihemi sot, shihemi dhe pitjerve, shihemi, por t'jemi ata që ne i japmi mësim, japmi bukuri edhe të tjerve, mës t'jemi nga ata të cilët me pytjen ton e tregomi nga njëherë dhe ignorancë. Nga njëherë është ma mi të heshtim, përshkak se me fillimin e pytjes ne shfaqim ignorancën ton, padijen ton, karakterin ton, kështu ma mirë është të rrim të heshtur, mës të pysmi, për ato gjarat të cilat nuk na bojnë dobi, e lë Zotin që çdo herë të jemi nga ata që pyesim për të marrë dhe për të përfituar nga ato që na bojnë dobi në këtë jetë dhe në botën tjetër, nuk jemi nga ata që pyesim për të shkaktuar kriza dhe konflikte mes muslimanëve apo edhe të tjerëve. Mirë, shumë të falenderoj për këshillat mjaft dobishme që ju dhatë, e lë Zotin që të jenë këshilla të cilat na bëjnë të reflektojmë të gjithë me Zotin shpëlbeft. Amin, faleminderit, ishte kënaqësi. Dërë miqë, ishim me hoxhën e nderuar Rashid Zulfiu, hoxha foli veçanërisht për mënyrën si do të pyesim, për gjërat thelbësore që do të kemi parasysh. E lutem Zotin që të ketë qenë një emision i dobishëm për të gjithë ju. Së pari të pyesim veten në këto ditë Ramazani, këto ditë agjërimi, se çka po përfitojmë nga këto ditë dhe sa po i shfrytëzojmë. Zoti ju shpëlbof për vëmendjen dhe miru takofsh në emisione të tjera.